Ajo është pyeti që vetë banë si din vetë. Di si do ishte reagimi mas atyre fjalëve që dha ai. Atyne mallkimeve, nëmave, çuisit dushti. Ai do ishte kështu, do ishte një stopim nga ana jote, një vumje buzët në gaz, dhe ti thush vetëm kaq, ndërsa ti më thu mu. A kishte marrë ai zarfin e zimit thon aqë? Jo, po kishte marrë i zarfin në shpirti që Stedaldo që kyte kishte prenjek gjatë gjithë kohës që do ishte këtu në prezencën tonë. Ti vetëm i kaq. Pa ju kundërmuri që veç mu stopu, mu ndalë mes debatit dhe me i thanë vetëm i kaq. Unë nuk jam thuj as profet, nuk jam as bjerë i Zotit thuj, po du me thanë vetëm i kaq thuj. Du me thanë vetëm i kaq. Falo Zot se zlin që a thot. Vetë që kaq kam për ty thuj. Veç falo Zot se nuk din që a thot. Ka dinamika, ka dinamikë që është shtirë. Dhe e uroj me shpirt thuj që i madhe Zot falin thuj, se unë nuk kam që atë të ma thuj, vetëm i kaq. Dakor? Dhe me këtë ti, atë jo e blokon. Unë vetëm kaq thuj, dhe ta them nga zemra thuj. E kupton? Unë jam ka marrë të me lujtë ma fortë se ti. Dhe realisht, nuk jam të lujtë unë ma fortë se ti. Nuk është të lujtë asaj ma fortë se ti. Je ti që je të lujtë ma fortë se ne. Po kush nuk e kupton? Kush nuk e kupton, është budalla. Morë vesh ti. Ja dhe fanë si shpetimi. Dhe lavash dhe trunit me mjes. Ke bo shpetimi me gjukë më uqu herë. Ti s'ke fajë se kur gjenë njerës se me bati, si kur ti me bati lojën, si kur do vesh ti regullat të në regull jeti. Edhe për mu, vla, Ajo është të edhe për mu, vla, i reagim ishte gjë më e gabuar për ndalime. gjithë. Pa tjetër që. Me mënyrë për me tjetër dhe futesh vetë lojën. Shpetimi është gjukë. Ka pas Sa po zgju shpetimi. kur një banore, Po të servilës në rare. E mbaj mend. E mbaj mend dhe kujtoj. nga gjithë rrugtimi im, Aty ishte, po. ai ka kënë momenti që unë e kam humbë. Po. Sepse u ktheva me ca fjalë ty. Po. Do të zgarravi se do të baje pra fjalë që As të rrinë, as kanë sens. s'kanë vend në këtë format. Jo në këtë format, po kërkun televizor. Unë nuk e kanë asë për dëshmirin teme, të betohem. Dhe edhe sepse koha E kisha hangër plako, pa kam stomakun lëmsh. Pse? Ke prej duhet ta shifije që ta lidh dhe buka, ja. Ta lidh stomakun, ke bukë. E kam. Okej. Otan, këtu më shenë durët, vla, faleminderit shumë. Si shte bukë me Kam djathë. ladh stomakun po kjo. Edhe kjo ka qenë e vetmi moment që e kam humbë dhe jam penu. Po. Jo jam penu se ku ja kam thënë, se ndoshta personi që ja thash meritote shumë më shumë. Në atë këtë dështimin tim, por jo nga goja ime, po çe kam thënë. Dhe e di që nga ajo skenë ka përnjek gjatë gjithë rrugtimit tim. Se më është përmend disa herë. Më është thënë disa herë, që ja ti ai që masakron, ti ai që degeneron, e kupton, ti ai mashkulli që i thuaj një femër kështu, dhe më ka njek gjithkohën. Dhe gjithçka e kam pranu, për që nuk dosha që unë me dalë për ati format, mu qujtë si ai dhunusi, në thojza, i një femre, ose gjithçka, sepse s'kishte sens. Pra me them, ky... Edhe unë jashtë që shef ti e kam pa atjere. Jo, e kupton, tani ky, e din shumë mirë që ky nuk i pështon dot. Janë ca skena që ky ka bë këtu, që do e përnjekin gjatë gjithë jetës. Po, patjetër. Dakor? Aja vlen, vetëmja mënyrë që ky me justifiku ato dhe me pështu nga ajo gjë, që mos përpërnjek, është që ai me dal fitus nga këtu. Sepse kur del fitus, Harrohen gjitha. jo harrohen, ke mundësi justifikimi, dhe justifikimin e ke shumë thjesht, sepse zotëri, isha i detyruar të bëra, t'i thoja Stenaldos të shull, të izit shull, për të arrit triumfusin në fund. Tani. Qose ti nuk del triumfus nga ky vend, është një dështim i madh. Ashtu është. Sepse nuk ke asnjë mënyrë me justifiku, sepse